Një situatë rënduar është paraqitur 24 orët e fundit si pasojë zjarreve në qarkun Shkodër. Nga strukturat e emergjencave civile Bashkia Vaujdes, bëhet e ditur se në zjarrin në fshatin Mnel në terren janë 20 forca nga sektori i pyjeve dhe kullotave, 24 zjarfikës, 5 forca nga policia bashkiake, 2 forca nga sektori i emergjencave civile, 50 banor nga komuniteti, 3 forca zjarfikse nga Puka dhe 2 automjete, një automjet zjarfikës i Bashkisë Vaujdes, një automjet zjarfikës i Bashkisë Malsi e Madhe është nisur nga Kalmeti në Mnel. Dy automjetet zjarfikse të Vaudesit janë jashtë funksionit, ndaj kërkohet mbështetje nga ajri, sepse via zjarrit është zeruar dhe ka përfshirë tre fshatra: Mnel e Vogël, Lagja Kullagji, ku rrezikohen banesa, Hajmel, Lagja Lukaj, ku rrezikohen banesa, dhe fshati Nënshat, edhe këtu rrezikohen banesa. Nga strukturat e emergjencave civile Bashkia Shkodër thuhet se ka një vatër zjarri në qafë të Bishkashit, fshati Sum, njësi administrative Pult, ku është izoluar, por vazhdojnë të digjen cungje mbeturina, por pa rrezik për momentin. Gjithashtu ka një vatër në fshatin Shakot, njësi administrative Postrib, pothuaj se është e fikur, por ka paktym, sepse po digjen beturina të kalbura, po mbahen nën vëzhgim nga vrojtuesit e zonave. Nga strukturat e emergjencave civile deri në këtë moment nuk raportohen situatat e tjera problematike. Institucioni i prefektit të qarkut Shkodër është në gatishmëri për monitorimin dhe koordinimin e situatave.